Fakt me golin që realizoi ndaj Sevilles me 11 metrash, arriti të barazonte rekordin e Cristiano Ronaldos, që me Realin Madridit për një vit kalendarik, pra nga 1 janari deri më 31 dhjetor, kishte shënuar 59 gola, të njëjtën gjë arriti të bënte sezonin e parë të tij me fanellën e Realit, Kylian Mbappé. Më fal, Ronaldo më shumë gole me Realin ka 59? 59 në një sezon, në një vit kalendarik. Imagjino Messi ka 90 për një sezon futbolli. 90. Po mirë më takon. Ne po i krahasojmë këta të dy. Nëse vazhdo po. Ço do të them më shumë miku im? Ti sa e vlerëson të arritet Mbappé si një tifoz kundërshtar që je? Jo, nuk kam çfarë them. Mbappé është shumë lojtar i mirë, po thoja. Po. Por unë nuk dua të jetë kaq i mirë përballë Barcelonës, ama dua shumë që lojtar të arrijë potencialin e vet se është një gjë e bukur për të parë futboll. Pyetja është, a u priste kjo gjë nga Mbappéja? Pra, pritej që ky lojtar të merrte Realin kaq për dorë sa të bënte 59 gola në një vit. Me fillimin që bëri te Reali. Sezon e parë. Me fillimin që bëri te Reali nuk e prita. Do të thënë mendova që Mbappé nuk po përshtatet dot te Real Madridi. Por me fillimin që ka këtë vit është komplet e kundërta, madje mund të them që është lojtari më në formë nga gjithë lojtarët që janë futboll. Zgjohet festonte si Cristiano Ronaldo. Tani, se kjo është interesante, se shumë e komentonin në rrjet që kur kishte mundësi të bëte festimin e tij, që njihet festimi i tij, pra në një gol kaq të rëndësishëm, zgjohet të bënte festimin e idhullit të tij. Tregoi respekt, shtesë për Ronaldon apo? Jo, respekt është. Ai ka planuar gjithë jetën që ka qenë idhulli vet Ronaldo. Dhe madje kam parë bërë një postim edhe në Instagram kur e hodhi këtë, edhe tha besoni të këndrat tuaja, respekt i madh për Cristiano. Dhe mbrapa ka dhe një koment. Mos përja që lumtur se nuk po tregon në histori dashurie. I komentoi Mreti, pra i komentoi Mreti. Komentoi Cristiano vet pra atë raportin e vet miqësor. Ato emoji me duart shu dhe i flak. Çfarë figurë është Ronaldo vëlla, nuk do komentoj çdo tak që i bën dynjaja. Po komenton se kur rri shkon rroba që marrim në emision, ç'a bën pra? Nuk e ka shkruajt. Kur rri kërkon numrin nëpër tavolina, ç'a? Po sa bëj tani legjendari. Dole nga tema miku im, dole nga tema. Po edhe Haaland ka barazuar një tjetër rekord, dy rekorde për Ronaldo në këtë fundjavë. Regjia që se di çfarë ndodh. 148 gola. Por Haalandi, ndryshe nga që më the ti, i ka arritur golat në vetëm 169 ndeshje. Ndryshe nga Ronaldo që në Premier League arriti këto gola për 233 ndeshje. Pa mirë më dashur. Vlla, se pas të postime Po jo se do me komentu. Ronaldo çfarë pozicioni ka luajtur United? O miku im i dashur. Mes fushor e avancum. Po, pra mes fushori krau djath tek Anis Ronaldo. Okej, i avancum ka qenë. Mes fushori krau djath. Po do thënë që ka dalë dhe winger në vitin. Ronaldo e ka nis mes fushor. Mos krahasojnë tani Ronaldon me Haalandin, që Haalandi atë detyr ka. Haalandit i thon, Haalandit i thuhet rike zona vlla dhe pritohet te De Bruyne. Jo, më fal, Ronaldo Premier League te United duhet të jetë një nga primet e vet, ha? Sigurisht më po, e mori kulmin në tjetër aspekt. Çfarë aspekt? Ronaldo kishte në skuadër Wayne Rooneyn, kishte në skuadër Carlos Tevez, kishte në skuadër Nanin, kurse 10 lojtarët të City punojnë për Haalandin, De Bruyne topa për Haalandin i fuste. Por nuk ka lajme kaq mira tek ekipi me fanellat e bardha, tek Real Madridi nuk ka lajme kaq mira, sepse kemi prap patëm fitore, por kemi një përplasje me atë që gjithmonë bën probleme dhe kush tjetër Vini Junior. Ma shpjego prap ti se je me Realin, nuk kam dëshirë flasë të këtë. Shpjegimi është që ky është budalleps. Çka ka ndodhur? Ndeshjet me Sevillën, ky u fshëlloi kur doli nga fusha, apo jo. Edhe kishin kapur dhe kamerat kur komentonte mas 1 minutë lojë, që erdhën. Ai vet ka thënë që unë tani u futa. Ai tha çfarë duhet bëj, ky është aksioni i parë i ndeshjes, drejt që ta marrë u drejtua Viniciusi stolit rezerv. Por që Viniciusi duhet të thrasë pak mendjes, sepse fshëllimat nuk është se i vinë atit për një aksion që ai humbi. Fshëllimat vinë për historikun që ai ka bërë këtë sezon, pra po shija pas statistikat, Viniciusi ka thjesht 13 gola këtë sezon, me një mesatari për një goli në çdo muaj. Si më nuk janë pak një gol në muaj? Nuk janë pak, problemi është te forma që ka bërë, por rastet që ka humbur janë, unë kam parë, Realin nuk kam shumë qejf. Viniciusi vlla është hija vetvetes, sikur nuk mori topin e art, është zhdu komplet. Ka një teori që thotë që Viniciusi po ta merrte topin e art atë vit, tani do ishte me 2 topa të art. Nga ana morale. Kështu me teoritë kemi thënë shpesh herë. Ka një teori. Jo, Viniciusi tha do bëj 10 herë më shumë, tha, që ta marr topin e art, tha, por ai e folura me të bër. Ai nuk e tha ku do bëj 10 herë më shumë, mund të bënte 10 herë më shumë në klabe. 10 herë më shumë. Jo, pra e folura me të bër i ndani malitor thot popullion. Do sa dhe ka mbajtur fjalën. Ai tha do bëj 10 herë më shumë, do as gjë sa bën fushën e lojës. Unë vërtet nuk e shoh Real Madridin shpesh luaj, po kur e shikoj ndonjëherë kur qellon që e shikoj, kam parë që ky njeri humbet çdo ndeshje të paktën 2 apo 3 gola sigurt. Dhe del përballë me portierin, e çon jashtë, nuk e di çfarë bën aty, ja e portierit goditje ballore. Pra, janë ca veprime që nuk e ka parë Vinin te viti i parë apo i dytë, nuk e ka parë kështu. Tani nuk e di çka ka ndodhur me këtë lojtar. Dhe ana morale që thua topi i art, nuk mendoj që ndikon edhe kur ti del përballë portierit, mendon topin e art dhe çon jashtë.
Jo, më nuk po them që ai që nga periudhë iku. Me formën e tij. Është problem, është lojtar problematik shumë, zihet me çdo kundërshtar të mundshëm. Ja, krijon tension me skuadrën. Kur ta thoja unë, në kohën që Vini ishte mirë. Dhe thoya që ky është lojtar provokativ, unë thoya jo. Jo, kur është tifozie. Nëse dëgjoj. Tifozi edhe poshtë lojtarin tënd, kur thoya që Vini është lojtar provokativ, më thoya jo. Tani që Vini është keq, hajde ta hedhim baltë. Ku është lapsi se hodha? Barove? Ti e di shumë mirë që ai ka qenë provokativ më shumë atëherë. Tani është më pak, tani që është keq me formën fushami, jo, dhe provokativ qenë. Barove? Tani kur lojtari të shënon 2 gola për ndeshje, 1 gol për ndeshje, ti thua ka Allah ti provokoi. Jo, nuk e ka. Si ishte Ronaldo. S'mos ka qenë Ronaldo kështu. Si ky ka qenë, por ajo bote golin. Si thoshte do të gjë. Ronaldo zite me të gjithë burr. Fair play. Le të shih. Brapa kur ti shkon ku fair play më? Ama mos sa bë futbolli kështu si të gjithë. Duhemi të gjithë dhe jemi thjesht rival në fushë. Futbolli ka luftë ose 3. Ka bërë çështjen La Liga. Ka bërë çështjen La Liga. Kalojmë tek lajmet e mira. Armando Broja rigjen golin. Gjeti gjë formën. Jo. Por në gjithë spektaklin fush. Jo. Vlla, unë pretendoj që ky lojtar tani të më luaj prapë ndeshën tjetër, të bëj prapë golun me Burnley, dhe të fikasi prapë me Burnley. A ke parë ndeshën tjetër? Jo. Çdo që thua. Po ta shohim prapë, por ky goli nuk është asgjë. Tu dua të them. Ose të ky goli është shumë gjë për një njeri që është bllokuar nga ana psikologjike, ka goli nuk është asgjë. Po ja më shënoj me Jordanin. Ore me klubet. Po më shënoj me Jordanin e gjeti golin. Goli vlen shumë për atë dhe vetë e pohon që vlen. Ti si pret ta gjej formën Broja, shënoj 10 gola për një ndeshje, po kështu para pasapi. Jo, unë dua të ketë vazhdimsinë ky lojtar. Patjetër, Broja mund të vi ty në mars mund të vi me 10 gola shënuar Premier League, çfarë do thuash ti? Jo, unë dua shumë që ky ta gjej formën. Po kështu do gjej pasapi. Por mbetet për tu para do e bëj dot. Dhe kjo është pikpyetja ime më e madhe. Është një hap i mirë. Është një hap i mirë. Po goli sigurisht. Patjetër pra. Po a do vazhdoj dot? Kjo mbetet për tu parë mi gol. Luan 90 minuta. Ka 2 ndeshje luan 90 minuta. Okej, dakord, po. Që po gjen golin, tregon që ky po shkon në hapa të mirë. Golin me kokë gjeti. Gola me kokë mund të gjejnë gjithë në një rrethant caktuar. Futu ti amadh bëj golin me kokë. Për shpirt do i thë Burnley të paguaj ty 1 milion euro vit të marrin ty. 1 milion euro vit? Ik mbyllë këtë marrëveshje që tani. Realisht budallëj. Ja budallëj që tani. Paguaj 16 milionë euro janë budallëj komplet. Pra ata nuk di çfarë bëjnë. Tani Zhegrova nuk e di e pe apo jo ndeshjen, pati komente edhe të mira edhe të këqija, për faktin se gaboi pak te goli që pësoi Juvja. Kështu që i ul pak ajo nota në fund ndeshje. Dhe vetë trajneri Spalletti pati ca kritika në fund. Zhegrova nuk di si të mbrohet, nuk di kur të sulmoj kundërshtarin apo kur të bëjë një ndërhyrje. Unë këtë mendim nga pas për Zhegrovën gjithmonë. Që nuk di të mbrohet. Unë mendoj që Zhegrova është ai talent, është ai lojtari që të bën spektakël në fushë, por nuk i është në dobi të skuadrës kurrë. Pra Zhegrova do të marrë topin krahun e djathtë, do të bëjë një 2-3 finte që nuk e çojnë skuadrën pothuajse askund. Dhe edhe Spalletti thotë vetë që nuk di të mbrojë. Është si Viniciusi për momentin. Kujdes se bëni meme si Viniciusi jo kështu si lartësi lojtari. Dhe edhe diçka se ka minatin që nga era kaluar me ato tekat e tepërta e mori Juventusi me aeroplan privat Zhegrovën mas përfaqësinë me Kosovën. Po. Kush i hak to rena më burr? Dhe rastësisht u gjen një gazetar për t'i bërë video. Wow, avioni privat për Zhegrovën. Pa i gato i bë vetë Zhegrova për të marrë vëmendje më burr se janë dallavere më burr. Si që ekipe si Juvja. E mori Juve Zhegrovën, titullar Zhegrova. Po mirë se po luan me Gramshin në burr. Po nuk është titullar Zhegrova për Juve që çoi avion privat për Zhegrovën në burr. Ato janë kod dëmble kod të lloj trajtimi ja bën çdo lloj lojtari. Pra kur ai shkon dhe ka nevojë për rikuperim, është i lodhur, ta çon dhe avioni privat. Dhe këtë gjë e bën edhe me lojtarët e tjerë, dhe me ata që luajnë në Turqi, dhe me lojtarët që luajnë në shtete të tjera. Çon avion privat pas ndeshjes i merr. Po çfarë? Edhe u gjen gazetari rastësisht. Zhegrova po hypën në avion.